Un mendoj që pikëspari mënyra më e mirë për të ecur përpara është që të jemi dakord për të mos rënë dakord për atë çka nuk është e zgjidhshme. Si thuash në periudhën e menjëhershme dhe të punojmë së bashku me të gjitha vendet e rajonit për atë çka është e mundur. Në këndvështrimin tim, na duhet të bëjmë më të mirën për të arritur këtë hapësirën Schengen, ku katër lirit e Evropës zbatohen, freedom of movement of people, goods, capital, services should be applied for all the countries. Njerëzit, kapitali dhe shërbimet e qarkullojnë për të gjitha vendet kur të kemi një hapësirë më të gjerë të ndërveprimit ekonomik e shoqëror. Kjo po kështu do të ndihmoj që ta bëj atmosferën edhe më dashamirëse kur bëhet fjalë për të trajtuar temat e nxehta. Nga ana tjetër besoj fort që është thelbësore. Ka qenë përherë kështu dhe është thelbësore. Ajo çka Gjermania dhe Franca do të duan të bëjnë kur bëhet fjalë për dialogun Serbi-Kosovë, pasi është stezë gjatur për një kohë të gjatë dhe ndonjëherë është parë sipas meje në mënyrë jo korrekte, kështu mendoj unë, por kjo ka qenë ndjesia në të dyja vendet si diçka që është lënë në një nivel më të ulët se sa të vjet në krye. Pra sjellja në nivelin më të lartë dhe përfshirja e Francës-Gjermanisë plotësisht në të, me të gjithë të tjerët të përfshirë në punën e përditshme, do të jetë absolutisht mjaft e rëndësishme, sepse në të kundërt unë nuk shoh se si të dyja palët të mund të bëjnë këtë më vete, që do të ishte më e mira, por mendoj që kjo s'është e mundur.